Dea Vieri ishte një personazh që tërhoqi vëmendje me pjesëmarrjen e saj në edicionin e 3 të Big Brother VIP. Pavarësisht se nuk arriti të qëndronte për një kohë të gjatë brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Dea vijon të ketë një interes në publik. Së fundmi, ish-banorja ka vendosur të shijojë disa ditë pushimin në bregun e detit, por me sa duket, jo gjithçka ka shkuar siç ajo ka dashur. Përmes një postimi të bërë në profilin e saj të Instagramit, Dea ka treguar se teksa ka qenë me pushime, ajo është sëmurur. Sa ziliqari jeni, direkt u sëmura, shkruan Dea, bashkan gjitur me një fotografi të postuar në Instastory. Drini Zeqo dhe Dea Vieri kanë bërë lëmë shërjetin me postimin e tyre të përbashkët në Instagram. Ish konkurenti edicionit të 3 të Big Brother VIP, kanë publikuar dy imazhe përmes së cilave aluduan për nisjen e një romance. Në njërin prej imazheve, Drini dhe Dea shfaqen të përqafuar duke nxitur dhe më tej spekulimet për një lidhje. Ndonse një konfirmim zyrtar nuk erdhi nga asnjëra palë, ishin vetëm këto dy fotografi që kanë trazuar internetin. Në postimin e tyre vërshuan komente prej përdoruesve të shumtë që mbështesin relacionin mes tyre, komentet e tilla madje erdhin edhe prej disa figurave të njohura, mbetet në vijim të ketë një konfirmim zyrtar mes dyshës.